Xhes, do marr një bluzë te rrobat e tua se do dal. I merr ti po të marr zvarrë fle me qera nga teta Katerina. Po mirë me s'ka gjë. Vetëm hajde në fund muajit të më paguash qeranë të paktën. Ik me budallaç, ik nuk u poqe një herë ngele fyçk. Te gjërat e mia, mos përzihesh me dëgjove. Mirë se ta rregulloj unë tani ty. Do i dërgoj babi ca të qare dhe të fus në sherr. O ba, Gjesi më pickon nga kemba, më ka bërë shenja shenja si horët e Kolumbisë. Unë i them të ndihmoj me punët, ajo më shkul eshtrat e kokës. Prit ta dëgjojmë çik. O ba, Gjesi më pickon nga kemba, më ka bërë shenja shenja si horët e Kolumbisë. Po që paskam qarë bukur unë. Mashallah, mashallah, mashallah. Fiks shpreja të paskam qarë me oi. O shushke, i thash babit, unë ta rregullon ai sa të vi në shpi. Mbylle buçën, moj mbylle. Ke të drejtë se u lodha dhe duke qarë.